Deputeti i opozitas në Sulmu Rizi ka folur pas bojkotit që opozita i bëri Komisionit të Ligjeve. Ai është shprehur se ata do të mirëpresin çdo propozim që ka të bëjë me hapjen e listave, ndërsa ironizoi duke thënë se shpreson që mbledhja nesërme nuk do të shtyhet për shkak të festës kombëtare të Kinës. Deputeti i opozitës Myslim Urizi kërkoi në mbledhjen e Komisionit të Ligjeve që drafti propozuar në janar, ku ishin edhe emrat e tij dhe Arit Valteri, të tërhiqeshin, pasi ai draft ishte dorëzuar përpara ndryshimeve kushtetuese. Urizi kërkoi që në emër të tij të merrej parasysh vetëm drafti shtatori 2020. Ai tha se në atë draft ishte kërkuar sistemi proporcional kombëtar dhe tashmë sipas tij ky sistem nuk qëndron dhe është i pamundur. Ndërsa nga ana tjetër, Ralph Gjoni tha se drafti dorëzuar nga ai në janar me firmat e 50.000 qytetarëve duhet të merren parasysh për diskutim. Nisur nga ndryshimet kushtetuese të 30 korregut, unë së bashku me kolegun Valteri, si propozues të draftit parë në janar 2020, kërkoj që të tërhiqet nga shqyrtimi drafti i propozuar në janar, sepse kishte të bënte në thelb për sistem tjetër, i cili është i pamundur të implementohet në kod zgjedhor pas ndryshimeve të 30 korrikut të 2020-s. Pra në janar kemi kërkuar sistem të hapur proporcional kombëtarit, gjë e cila sot nuk mundet nga kushtetuta, atë që na pengon kushtetuta, të detajohet në kod zgjedhor. Pra ai ka qenë thelbi i propozimeve të para tonat. Kështu që hiqeni nga agjenda, nga rendi i ditës në këtë komision propozimin tim dhe zotit Valterit të janarit 2020, edhe unë jam këtu për të mbrojtur dhe për të qëndruar propozime që kam depozituar para pak ditësh në shtatë.